Familia Zeraj është një prej familjeve të shumta të prekura në Vlorë nga përmbytjet. E përbërë me dy antar, Bashkim Zeraj 66 vjeç dhe Liliana Zeraj 61 vjeçe, familia jeton sot me pasojat e përmbytjes në banesën në të cilën janë shkaktuar dëme të konsiderueshme. Bashkim Zeraj 66 vjeç tregon se pjesa më e madhe o rendive shtëpiake tashmë janë shkatëruar duke dalë jashtë funksionit. Duke mos patur një pension, kryefamiliari Zeraj tregon se e ka të vështirshëm me të ardhurat që ka çdo muaj të rikuperojë rendi shtëpiake, të cilat tashmë janë shkatëruar. Ja, televizori është kalburish i ri komplet. Do ta hedhim poshtë. Do të hidhet poshtë televizori, siç na i prri çupa në Gjermani. Me se merresh vetëm, se punon? Me fara. Pa pension, pa asgjë, mi kanë gatruar ato punët e pensionit. I kam vënë dy herë në një kohë, se kur kam punuar në dy ndërmarje në një periudhë. Sa antar jetoni në këtë familje? Ne të dy, burë e grua. Sa mund t'jen të ardhurat më jore? 300 mijë lekë të vjetra që i vetëm kempi i kësaja, asë një gjë tjetër. Ka probleme shëndetësore bërë? Po, i ka me zëmër, me diabet, ka bërë dy herë ndërhyrjet, ka vënë tre unaza në zëmër. Shikoni vetë si janë nëjtur këmët, vetëm me të fërkuar të asaj, çdo ditë të paktën 5-6 herë do t'ja fërkuaj unë. Si ja përballoni atë asaj? Shumë vështirë. Është shumë vështirë. S'kemi nga t'ja mbajmë. Presim ndihma, po na ndihmuan, shteti i falemderit. Po derma sot asnjë gjë s'na kanë bërë. Ka nisur edhe për llogaritet e dëmeve, kanë ardhur këtu për t'i parë? Jo, nuk ka ardhur asnjë njeri. Ke të ardhur ati blesh prap të mobilje? Nuk ka, jo, ku i gjetëm të keqen. Ja me fara, ja si që shikoni me fara po jetoj. Shes fara, që ashtu, me 100 lekë fara që të marim bukën. Dërko, bashkërt jam thaj që shedi, sa i da erë që përmbyte? Shumë erë, sa erë që bje shiu, vinë gjithë lumi maleve, që kam bërë shtëpit ata lartë, vinë komplet poshë këtu edhe na gërë pas komplet. Në 5 vitet e fundit marë shëmbu, sa erë mund jeni përmbytur? Rreth 3 erë. 3 erë në 5 vitet? 3 erë në 5 vitet e fundit. Në këtë përmbytje, sa mund shkojnë dëmë? Vete, mbi 6-7 milion vete. Po të përmbytjet e më pashme, keni pasë për tëme? Jo shumë, pako gjëra këshu, po këtë ratë kishim shumë fare. Po shpëndaj ndërkohë ndihma me veshje, ushqime, ju ka ardhur një pa? Jo, asë një gjë, nuk nga ka ardhur asë një gjë, asë një ndihmë. Dherë ma sot asë një ndihmë. Pret të të vinë ndihma? Presim që të nga bjenë. Ke bërë kërkes në rajon bashkë? Po, kemi bërë në bashki. Qëfar ju thonë? U lafos dhëndri me atë kryetarin, do i shikojmë ta, do bjem ata punoj se i ta që të verifikojmë ta. Liliana Zeraj, 61 vjeçe, tregon se prej ditës së shtunë ka nisur edhe pastrimin e banesës, duke ndihmuar prej disa ditësh edhe komshin për shkak të problemeve të shëndetit. E trajtuar me kemb për shkak të problemeve shëndetësore, 61 vjeçaria Zeraj tregon edhe momentet e panikut që shkaktuan prurjet e mëdha të shiut dhe përmbytje në banesën e saj. Zeraj tregon se uji shkoi deri në 1 metër, duke nxjerr pjesën më të madhe të orendive shtëpiake, totalisht jashtë funksionit. Vi dhëndri, është për të edhu poshë, frigoriferi, që të themë, në bush deri në mes. Shumë që shumë bosh. Bosh, i kemi edhu poshtë, i kemi edhu të gjitha poshtë. Edhe dhëmë në gjumë në të... Po, të gjithë poshtë e kemi edhu. Me frigorifer, me televizor që ma sotë i dhëndri, jo, poshtë jam për të... Sa mund t'je dëmi që ka shkuar? O tek 2 milion shqipo njerë, the mund të 2 milion shqipo... 2 milion e taj ishte... Më shumë. Me zi kam ardhur shpiz vërdal, se unë një javë kam që kam darë nga spitali. Me zi erda me erdi qupa, me erdën gjitonet këtu që pastruan e bënë, se unë nuk isha mundësi. Ja si ishën të unë në ajote. Sa të vështire këtë jetosh në këto pushë? Po, shumë e vështirë shumë, ne këtë punë kemi, na vinë ujtë e malit, lumi i malit. Ka bërë dëme të tjera, mi tregon do të
dëmet e tjera në shtëpi për shembull, se po shkojmë dhe andej ke ulur plaçë. Bosh, bosh, jo kemi edhe të gjitha poshtë. Të gjitha poshtë i kam edhe. Ja, edhe frigoriferi kote kam këtu, do ta hedh poshtë edhe këtë. Të gjitha, vetëm që kemi, kam pastruar, baltrat ato i kam pastruar fëmit. Si e marë mandatë të ti, që farë ndodhë? Nuk e di si u bërë atë ditë e mërdirë, thashëm ka që patëm. Kur na erdi ajo, gjitha i lumi nga mali, thashëm ka që pata. Bo, bo, thashëm në mbytëm, thashëm. Ka që patëm, thashëm, po si kur të mërë të ajo, rumëja e ujit. Deri sa shkoj ujit? Deri në mes, deri në mes. Deri në mes, vetëm që i fshime i lamë, pastruanë. Një rrët gjusë metra. Gjusë metra. Kanë ardhur ndërko për dëme, për t'i verifikuar dëme? Jo, kështu nuk na kanë ardhur. Nuk na kanë ardhur. Keni marrë ndonjë ndihmë? Jo, jo, fare, as ndihmë, as sa herë që jam mbytur unë, as ndihmë, as gjë. Pret ndihmë, ke shpresë? Po tani isha dha, ma se na ndihmojnë, o djalo. Se me një pension qa do bëj? Vetëm e ilaçe nuk ja dalë dot. Burin e kam pa pension, pa gjë. Keni të ardhur ati i rikuperoni këto mobilje që jo ndërtu? Jo, jo, ku... Nuk kam, nuk kam një ri. Bashkim dhe Liliana Zeraj janë prindër të tre fëmijëve, teksa prej vitesh krye familjare Zeraj trajtohet për një sër sëmundjesh edhe me kemp, e cilësuar si e paaft për punë. Gjithashtu Bashkim Zeraj, 66 vjeç, megjithëse është në moshë pensioni, për shkak se nuk ka përmbushur vitet, nuk merr asnjë ndihmë financiare.